Një shqiptar është vënë në pranga në Kretë mbrëmjen e djeshme, pasi dyshohet se tentoi të rrëmbejë një vajzë greke 18 vjeçare. Mediat greke shkruajnë se ngjarja ka ndodhur rreth 2 ditë më parë, të martën në mbrëmje. Mësohet se shqiptari tentoi ta fusë vajzën e re me dhunë në makinë. Familja ime vendosi të publikojë të gjitha detajet e kësaj ngjarje dhe aventurën që vajza ime pësoi, sepse ne besojmë se kjo do të jap fund këtyre sjelljeve anormale, pasi ne jemi të sigurt se është vetëm çështje kohe që autori të arrestohet. Ne u kërkojmë grave dhe vajzave të reja që lëvizin natën në këtë zonë të mos qëndrojnë kur vetëm, derisa të zbulohet identiteti dhe veprimet e këtij burri dhe derisa të sillet para drejtësisë, për të cilën ne do të apelojmë, tha baba i vajzës 18 vjeçare.